Këtë të ejtë e jeta në Kosovë diskuton për trafikimin e qenjeve njerëzore. Ku po dështon sistemi në parandalimin e trafikimit të qenjeve njerëzore? Komunat ende duket nuk e kanë të qartë, do të thotë pushteti lokal, rolin e tyre aktiv. Unë kam një fakt cilin mund t'ja jap. Pa mbështetjen e organizatave ndërkombëtare, muaj antitrafikim do ishte shumë i vështirë për t'u realizuar. A ka koordinim të mjaftueshëm për të luftuar trafikimin e qenjeve njerëzore? Sa para i nxjerrin fëmijët që kërkojnë lëmosh? E dini ju sa fiton një fëmijë i cili është lypës në rrugë sot? Sa fiton zoti Marko? 25 deri në 30 euro mesatarja ditore. Gjithashtu, ndeshni intervistë me Osnat Ljubrani, koordinatore për zhvillim e kombeve të bashkuara në Kosovë. Jeta në Kosovë, çdo të ajte në ora 20:20 dhe repriza të nesërme në mesditë.